Përshëndetje, sot kam vendosur të bëj një look me paleta që sapo mora. Në fakt është një paletë dhe disa janë thjesht nxitza dhe të shikojmë se si mund të bashkangjisim në këtë make-up. Por jam shumë entuziaste për këtë paletën e ColourPop Going Coconuts, që është një paletë bestseller. Unë kam shumë kohë që e kam porositur, por më në fund erdi edhe këtu në Shqipëri, kam porositur tek faqja zyrtare e ColourPop. Edhe kur e postova në story, edhe ju ishit shumë entuziast, edhe më erdhën shumë mesazhe, na bëj një look me këtë paletë, na bëj një look me këtë paletë dhe sigurisht që do ta bëja sa më shpejt ishte mundur. Ngjyrat janë fantastike. Padyshim këto janë të gjitha ngjyrat e mia të preferuara. Normalisht mund të shtoja edhe një 2-3 ngjyra të tjera, por këto janë një perl. Jam aq emocionuar sa që nuk di se çfarë looku të bëj dhe çfarë të krijoj. Përtheqim këtë letër. Fytyrën e kemi gati sigurisht sepse qëllimi i këtij video nuk është fytyra, por është paleta. Dhe tani do të fillojmë. Atëherë, do të marrë ngjyrën Colada. Tani do të marrë ngjyrën Chelier. Tani do të marrë ngjyrën Nati. Është një kafe e errët. Të do e theksoj fundin e syrit duke i dhënë edhe pak formë. Tani do marrë ngjyrën Shred. Dhe do ta aplikoj te kapaku i syrit, duke bërë edhe një prerje të vogël. Nuk e di si mund ta shikoni ju në kamerë, ndoshta ju e shikoni mat, po është një ngjyrë kremi, por me pak nxitza. Është shumë e bukur. Do ta aplikoj edhe poshtë vetullës. Ky ishte një look i parë, sigurisht që do vendosni edhe rimelin ose edhe qërpikët falcë në qoftë keni menduar ta kompletoni tamam lookun. Unë po e lë kështu sepse dua të bëj edhe një look tjetër dhe normalisht në qoftë do vendosja rimel do më pengonte për hapat e tjerë që dua të vazhdoj. Por po ju atregoj se si mund të bëni domethënë një look super të thjeshtë dhe që është ky. Tani do të kalojmë të rëndojmë pak më tepër lukun. Dhe hapi i parë që do bëj është të marrë ngjyrën Nati dhe ta kaloj poshtë syrit. Okej, do marrë ngjyrën Coco Crush. Do marr pak nga ngjyra Get Cracking. Dhe do sfumoj pjesën lart. Dhe ky mund të jetë looku numër 2, pra thjesht me pak më tepër nxitza, që është një look më për darkave. Dhe tani do marr një nga këto nxitzat këtu. Cloudy Glitters. Është shumë e pigmentuar edhe shiko sa shumë që mora. Do ta vendos tek mesi i kapakut. Do ta vazhdoj edhe pak këtu lart.
Ky ishte luku i fundit, i përfunduar me produktet e reja që kisha marrë në Colourpop. Është diçka pak më ndryshe nga ajo që jam mësuar të bëj. Unë zakonisht nuk përdor shumë kështu xixa, përdor më tepër ngjyra mate dhe me pak shkëlqim, por po më pëlqeka shumë. Dhe mendoj se është edhe një look i përshtatshëm për në vjeshtë, të gjitha luket e krijuara, tre luket e krijuara, mendoj se ishin shumë të përshtatshme për periudhën e vjeshtës, për momente të caktuara të ditës. Sigurisht që ky është më i përshtatshëm për në darke, por zgjidhni ju se cili ju pëlqeu më tepër dhe komentoni poshtë.